Këshilli i komunës së Tetovës më në fund ka sjellur vendim për ndërtimin e stacionit të ngarkim-shkarkimit për mbeturinat, duke zëvendësuar kështu stacionin aktual në dalje të Tetovës, afër fabrikës së Zhitopologut, që disa herë është cilësuar si ndotës potencial për Tetovën. Këtë e ka konfirmuar për televizionin Koha kryetari i Këshillit të Komunës së Tetovës, Hisen Xhemaili, duke nënvizuar se e njëjta do të ndërtohet në afërsi të fshatit Falisht. Si pas ti, procesi i deponisë regionale në Pollok dështoi dhe tash ka rifiluar sërish. Tani ne jemi në gjetjen e zgjidhjes në përmjet një fondi që vjen nga shteti Zvicran dhe tani më regioni ka marrë vendimet e duhura, si që në të njoftuar edhe qytetarët, dhe jemi në rrugë për ta zgjidhur këtë problematik. Nërsa këte që ju flisnit, më thonë është një proces i ndarës që ka njësë më vonë për regionet e Macedonisë lindore dhe që është duke u finansuar nga fondet e IPA, fondet që vinë nga Bashkimi Evropian. Në ndërkohë, lidhur me problemin e deponisë regionale të Pollokut, që është një problem i gamotshëm, ku dje kishte informata se do të financohet ndërtimi i deponisë regionale për rajonin e Macedonisë lindore dhe Veri lindore, kanë reaguar shoqatat ambientaliste. Sipas tyre, shteti ka qasje selektive. Ndërkohë që janë investuar 24 milion euro për rajonin verior dhe veri lindor të Macedonisë për menaxhimin e mbetjeve solide, domethënë mbeturinave, ndërkohë që asnjë cent i vetëm nuk është ndarë për regionin perëndimor, ku bie edhe komuna e Tetovës, po edhe komunat kryesisht banuara me shqiptarë. Kjo është një tregues shumë i qartë, por dhe i shëmtuar se politikanët tanë nuk brengosen për shëndetin tonë dhe për interesin e qytetarëve nga të cilat marrin votat. Vetë fakti, do më dhënë, nuk e di a duhet tregues më të madhë se kjo, a ka tregues më të madhë se kjo, në momentin që Ministri Shqiptari Ekologjisë ndanë 24 milion për rajonet veri lindore dhe veriore, jo që nuk duhet, duhet këtë edhe atje, po duhet këtë edhe për rajonin perëndimor. Pra, kjo është thjesht tregon se interesi i tyre për ta zgjidhur problemin qoftë me deponinë e Tetovës, po edhe me problemet tjera me ndotjen, është zero. Ministria e Ekologjisë me para europiane do të realizoj një projekt ekologjik për menaxhimin e mbeturinave që kap shumën e 24 milion eurove, mirë po i gjithë investimi është i përqendruar vetëm për rajonin e Macedonisë lindore dhe veri lindore, duke lënë anash pjesën tjetër të vendit, sidomos rajonin e Pollokut, i cili ka një problem të madh me mbeturinat, ndërkohë që niveli i ajrit të ndotur arrin shifra alarmante.